Prani lubrifikanti është vënë re në një segment të kanalit të zonës së Ishkonetës në Durrës. Dotja nga lubrifikanti dallohet në kanalin anësor Buzrrugës nga rreth rrotullimi i Universitetit Aleksandër Mojsiu në drejtim të Shumë Vlashit, paralel me ish vaskat e peshkimit. Kjo duhet të ketë ndodhur disa ditë më parë pasi ka rënë niveli i ujrave në këtë kanal dhe vihet re gjurma e ndotjes në vegetacionin që ka pasur ky segment në rreth 10 deri në 20 cm. Nuk dihet nga është shkaktuar kjo dërdhje masive lubrifikantësh dhe nuk është bërë më dije nëse janë marrë masa pastrimi për eliminimin e pasojave mjedisore të ndotjes. Ndotja shquhet në segmentet të zbuluara të kanalizimeve, afërsisht 1 km gjatësi, pa harruar edhe zonat që mund të jenë të prekura në perturbacionet e mbuluara. Me rënien e shirave, këto lubrifikant përfundojnë në det, te hidrovori i Porto Romanos duke sjellë si pasojë edhe ndotje të ujrave bregdetare.